Vetkorrigjimi, reflektimi dhe puna janë rruga drejtfitore se Partisë Socialiste, tha Erjon Veliaj, drejtues politik i Partisë Socialiste për Tiranën nga Kavaja, ku kandidati mazhorancës për 14 majin do të jetë Redion Krajli. Gjatë fjalës së tij, ai ironizoi dhe opozitën. Jo po më bëri Erjon Veliaj me ambasadën, jo po Sorosin me Zelenskin, to janë marrëzitë e njeriu që s'kupton që arsyeja pse shkon nga humbje, është se nuk arrin gjej gabimet e vet, që në to zgjidhje vërtet ne të kemi një zgjim kontakt. Kush e mban vendin pas, kush na drejsh për pas qakete, kush na përçan, kush ka mbjellat e helmin atë toksinën e të veriut, hunër jugut, të krishterët, hunër muslimanëve, të ardhurit me vandalit, kush, vulhumurit. Velia i tha se Sali Berishën e ka zënë shpreha i gjyshërve, kur thonin të hum të vula. Fakt kjo është traftari mirë ndonët, që me traftine dhe asprat që merte për traftuar vendin, i shërbente gjiladit më të që njofi Balkan, e zunë malkinët. E nënave tona, gjyshëve tona, tumë të vulla. Njeriu që vret njerëz në bulevard, si të zgjuat ato avdut, me plumb balmish, me zjarr luftarak, njerëz që ishin në bulevard, as kishte kaluar njeri, as gardin, as gjithjet. Bulit 80 vjeç, nuk di qa flet, malkon, merë njerëzit në qafë. Velia e bëri dhe një krahasim programesh, ku Partia Socialiste flet për shkolla, qerte dhe investime, ndërsa Berisha bën apel për t'i gjuajtur me vesë kryetarëve të bashkive.